Jemi rikthyer sërish në studio për të vazhduar sërish me emisionin tonë dhe në këtë herë jemi edhe me një të ftuar me zotin Bashkim Fasho. Zoti Bashkim, të përshëndes. Faleminderit, ju përgëzoj edhe juve si stacion televiziv të Veshtate Pagadecit që më dhatë këtë mundësi për shpalosin e dokumentacioneve në bashkinë e Maliqit, fshati Kakaç, që është bërë një problem, një gangren e fshatit. Po, unë do doja shumë që ne të ndiqnim në si fillim kronikën, që dhe publiku ta kuptoj se përse jeni të ftuar sot. Ndjekim kronikën. Banorët e fshatit Kakaç në bashkinë e Maliqit janë ngritur në protestë mëngjesin e kësaj të marte për zaptimin e tokave të tyre nga një banor i zonës, i cili ka nisur me këtë zaptim që prej vitit 2010. Sipas banorëve të fshatit Kakaç, në parcelat që janë mbledhur, shtetasi Zaim Ceci ka zaptuar rreth 42 lymë, të cilën e ka shfrytëzuar për vreshtari. Me kam vend ndjek një këta bashkëkretarët e mi, se unë banoj në Tiranë, nuk kam as një lidhje, vetëm e ka pronë nëna ime këtu, po e ka diku aty në fund. Kjo po unë ka 15 vjetë që po merre me unë me gjykata. Dhe për Tiranë që shkurt, mendojnë këta se gëzim të opqiu një. Prokuroria e Korçës 2. Nuk po them gjykata se gjykata deri diku ka dhënë ato që ka lënë prokuroria. Këta janë një trup. Problemi është, tash duke filluar nga aty deri në fund, kjo zonë diku është me certifikata 70% me certifikata pronësie. Po them 20 apo 30% janë me tapi që këta për hallet e tyre dhe problemet e tyre nuk i kanë bërë. Situata e 10 viteve më parë, sipas banorëve, po kthehet përsëri, ndërsa Ceci arrin të zaptojë më së shumti tokat e personave që ndodhen në emigrim. Ky problem të jetë shqetësues, është ngritur disa herë në institucionet përkatëse, madje ka edhe raste të shumta ku ky shtetas është denoncuar nga vetë banorët, por sipas tyre problemi ende nuk ka marrë një zgjidhje. Një zotëri dje këtu ka futur një plug, një traktor të plugon të këtë arën tonë. Kjo ara është me certifikate, me komplet, si që ka dhe 7.000 kush ishte në atë kohë. Dhe yrdhja ju të shik këtu e futi traktorin e vetë, nuk e di të kujt e kate, thot që është e imja, thot, unë dhe gjitha dhja traktorisht në këtu dhe bilem nuk i dhe filmova dhe e përzeva kam përzheru me një vjallë tjetër këtu. Iko e që do t'i kështë marrë me radhe dhe ishte do shtuju mënde. Drejtori bujqësisë pranë Bashkisë Maliq tha se fermerët e kësaj zone i kanë përfituar këto toka në vitin 2008 me ligjin 7501. Nga fermerët që disponojnë tokën, shikoj që abuzohet në emër të bashkisë. Bashkia nuk ka mbështetur asnjë palë për të zaptuar këto toka, por neve kemi marrë vendimin e Këshillit të Qarkut të tokës, që këto toka janë vënë në dispozicion të fshatit Kakaç. Dhe janë të ndara, për ne janë ndara, ja kemi bërë qarta dhe personit që nuk duhet lëryj në këto hapësira. Që prej vitit 2010 deri sot, sipas banorëve, shtetasi Zaim Ceci u ka zaptuar fermerëve të zonës rreth 152 lymë, ndërsa kërkojnë rikthimin e tokave të tyre me të drejta të plota 50 familje të këtij fshati. Si që pam dhe nga kronika, jeni rreth 15 familje që kërkoni të drejtën tuar për plot 10 vjetë, dhe akoma nuk është gjetur një zgjidhje lidhur me tokat që janë zaptuar nga një banor i fshatit Kakaç. Ju sërish jeni ngritur në protestë, sa herë keni dalë në protestë, sa herë jeni ankuar dhe sërish nuk është gjetur një zgjidhje. Zoti Bashkim. Si që thatë edhe juve, kjo pun ka rreth 10 vjetë, afër 10 viteve, ku që t'i bjem edhe shkur, dhe më thënë, jemi përplasur me polici, me prokurori, mi po zaptusi është një person që mbështetet nga politika, është një person që mbështetet nga prokuroria, është një person që mbështetet nga bashkia. Është një person si që dha edhe kronika aty, si që patë atë dit një përplasje të e ashpër dhe unë mbajta dhe disa gjera shumë të tjera mbi shpatot e mija, telefona, pensione dhe vemër në bashkinë e Maliqit nga terreni drejtohemi bashkisë Maliqit. Në apriti zoti Topqiu, aty do të me disa kushte tepër të vështira, dhe fjala e kryetarit bashkisht, përgjigja që morëm nga kryetari bashkisht ishte që ky person është një person budalla.
Që nuk e di qoftë se mund të shprehemi dhe në atë lloj mënyre. Juve, siç e thatë pak më parë, para se të ishim në emision live bashk, thatë që ky person është me precedent penal. Ka qenë edhe 3 herë të tjera i akuzuar në polici, por edhe në gjykatë. Ky është dënuar 3, domethënë mirë, është dënuar 3 me precedent penal nga gjykata, ku gjykata ka vendosur ku është vendimi kur thot personi, domethënë vetëm pjesa ku thot gjykata vendosi. Personi duhet të lirohet dhe të dorëzojë 65 dëlim tokë, zaptusi. Ky person tash leqë nuk liron dhe dorëzon përmes gjykatës 65 dëlim, po na del kërkon na punoj dhe 2 apo 3 parcela të tjera. Në ai personi që ka zaptuar tokat nuk është se i ka marrë për të shfrytëzuar ato në të mirë të fshatit, le të themi për të bërë një park apo për të bërë një rrugë, le të themi, por e ka bërë të gjithën për interesin e tij. Pra i ka bërë vreshtari, ato tokat e të gjithë banorëve. Ato janë tokat e banorëve. Pra, jeni 51. Kjo është lista që mund t'ja dërgosh kamerës, lista ku tregon 51 familje të fshatit Kakaç, që janë trajtuar me tokë aty si mbas pasurive, janë edhe gjitha me radhë në atë listë. Dhe ky nuk bëhet fjalë këtu që ta shfrytëzoj për interesa publike apo projekte ku e diun se çfarë. Por për interes privat, pra vreshtari. Dhe unë këtu i bëj thirrje institucioneve të qarkut Korçës, krimeve ekonomike të qarkut Korçës, të merren në këtë punë, sepse përgjigjja e kryetarit të Bashkisë Maliqit na u dha që ky person është një budalla dhe nga ana tjetër nga komunikimi që pati me drejtorin e policisë në prezencën tonë, i thot një biznesmen, i thot. Kryetari i Bashkisë i thot një biznesmen. I thot drejtorit të policisë nuk ka krijuar probleme me banorët e fshatit. Tash nga një anë kryetari na i bën biznesmen, nga ana tjetër na i bën budalla. Po pse ndodhe ky konflikt, le të themi kjo përplasje midis kryetarit dhe banorëve, pasi nuk jeni vetëm ju, apo jo? Thamë që ishin 15 familje dhe të gjithë ishin ngritur në protestat e ditë në fshatin e Kakaçit. Pse ndodh kjo përplasje midis kryetarit të bashkisë? Kjo ndodh për shkak sepse ky person, ky njeri, ky mbështetet. Unë kam edhe fotot këtu, ky mbështetet nga politika, ky mbështetet nga prokuroria, ky mbështetet nga policia. Prandaj se s'ka mundësi, nuk mund një njeri që ta bëjë këtë veprim duke qenë me precedent penal, duke qenë i dënuar me 3 vendime gjykate, dhe prokuroria mua ma dënon ma ka dënuar me 2 milion gjobë, 3 milion gjobë, 4 milion e gjysmë gjobë vendime penale. 4 milion lek? Lek, të vjetra. Po? Më falni. Por në vitin 2008, zoti Bashkim, si i keni marrë këto toka? Pra i keni marrë me ligjin 7500, ku sa u ka dhënë këto toka? Këto i ka dhënë komuna, si mbas me VKM të këshillit të vendimit të këshillit të ministrave, ja ku zhurkëmeja e Komisionit Tokave të Qarkut Korç, komuna janë vendime të gjitha me radhë. Qofse mund ta kthejmë edhe nga ana tjetër që me ligjin 7501. Nuk e di nëse mund të duket. Pra, çdo dokumentacion, le të themi që është i rregullt. Ja ku thot kjo, që është vendos, thot vendim, thot, i datës 20 paj 2007, thot, Komisioni Tokës, Qarku Korç, thot, Komuna Pirk, thot, vendosi, thot, kryetar në umujo si që ishte në atë kohë, thot, të trajtoj, thot, Komisioni të trajtoj me toka fshatin Kakaç si që janë dhe urdhon numri pasurive 1, 2, 3, 4, 5 të tëra numrat e pasurive që janë aty. Atëherë, edhe pse çdo dokumentacion është shumë i rregullt, nga të gjithë ju, madje ne këtu pam që edhe kishte edhe një proces verbal, që të gjithë banorët e kanë shkruar dhe kanë firmosur. Dhe është edhe evolosur. Ajo është një dokument proces verbal i Komisionit Tokave të Komuna Pirk që me proces verbal e kanë kaluar për llogaritë të banorëve të fshatit. Proces verbali dhe firmosur. Me të gjitha këto, pra me VKM që ju keni, me proces verbalin, bashkë dhe me mos harrojmë që ju keni dhe certifikatat e pronësisë për kartel pronësie tapi. Sa mos gaboj 70%
e dokumentacioneve ishin... është 80%, mos them më shumë se 80%. Po 80% se ka mund të gjithë dokumentacionin, dhe se nuk do t'i futem se shife sa janë këtu të gjitha, këto është dokument... Ajo është të gjithë banorëve. Për të gjitha banorët. Ne pam në kronik që ishte dhe drejtori i bujqësisë. Pra dhe drejtori i bujqësisë ka të njëjtin problem si që keni ju të gjithë banorët? Jo, drejtori i bujqësisë foli, mama ashtu si ishte vërteta, nuk më bojnë mendje gjaj dëfri, po foli të vërtetën, do më dhenë me vendimi, si që ka mund të dokument, vendimin e qarkut, të trajtoj problemin si që duhet. Por të ashi, në linë pyetja, këj person, ku e gjenë këtë mundësi, ku e gjenë këtë guxim, ku e gjenë këtë shmënduri, që unë ka 10 vjetë mere me gjukata. Gjdo toke mundshme në fshatin nga Kaq është e zaptuar? Është e zaptuar, gjdo plembë është e zaptuar. 65 dylym dhe si që patëm për mjetë kronikës ka punuar dhe një 60 dylym të tjera. Pra, gjdo banor në fshatin nga Kaq ka mbetur pa tokë? Pa tokë. Pa tokë bujqësore. Dhe në përplasim në gjukatën, mua prokuroria e dënon me gjoba, si që thash, në bazë të vendimeve, se janë vendimet e gjukatës aty, prokuroria ma dënon me 2 milion, 3 milion, 4 milion e gjysëm, dhe vendimi fundit penal e dënon me 25 dit e qelirie. Kur neni 320 i kodit penal thot, për zaptim, për mos lejimin e vendimeve të gjukatës, thot, të dënohet deri më 2 vjetë burg. Me gjobë, thot deri më 2 vjetë burg. A ere miru morë vendimi u dënuajnë e pa me gjobë. Po. Por këto vendimet e tjera, ku e mërë greximin, prokuroria, dhe unë i bej thirrje prokurorit të çështjes, më tajnë në kam gjyqin, po për këtë problem, i bej thirrje prokurorit të çështjes, ta marri seriozisht këtë punë, sepse do krijohet një problem i papërmbajtur me banorët për këtë çështje. Dhe me një shqetësim do me thënë me vejnë... Mos e sorollatin qeshtjen, sa me një cep, ith këte, ith ande se ka një vit e kusur, prokuroria e Korçës, që është institucioni më i korruptuar i kësaj problematike, nuk jep vendimin. Çfarë duhet të thojë këtu prokuroria, ku unë kam 5 vendime, 5 vendime gjykate, 2 vendime civile, çfarë ka këtu për të jetuar? Dhe nuk merret vendimi. Dhe pse nuk e marrin vendimin? Se marrin vendimin sepse i kanë konsumuar 2 vendime me gjoba. Dhe tash vendimi do të merret me 2 vjetë e gjelirie. Se s'ka ku të shkojnë, ose... Po sërish, në qoftë se personit i hiqet apo nuk i hiqet liria, sërish është në dorën e tyre, po për pjesën e tokave, pra do të kthehen? Për pjesën e tokës, unë kam bizetuar edhe me njerëzit e mi, me fshatarët e mi, ne aty do ngemi protestë jashtëzakonisht të tmerrshme që nuk e ka parë historia për këtë punë. Edhe a ditë si që pata për mitkonia dhe ishin 100 apo 50 apo 60 veta, sa ishin apo 200 veta. Aty do vinë i math i vogël, gra, djem dhe plaka, me mua në krye. Sepse këta bëjnë ta presione, në ngatërojnë punë, e futin në probleme politike, kjo nuk ka lidhje me politikën. Kjo ka unë doa pronën time, unë doa të drejtën time, shteti shqiptar, institucionet e Korçës, më ka dhënë dokumenta, më ka dhënë certifikatën, të më japin pronën. Po. Pra, çdo gjë që u kërkoni, zoti Bashkim, është vetëm të rikthehen pronat në emër të pronarëve. Të rikthehen pronat në emër të pronarëve. Kaq duamni, nuk është prona jonë. Çfarë duhet bëjmë ne me tash? Kemi bërë dokumenta, kemi bërë certifikata, kemi marrë të drejtën nga gjykatët. Çfarë duhet i bëjmë ne? Po sërish, në qoftë se ju sa kohë keni që shkoni në gjykatë? Në gjykatë ka 10 vjet. 10 vjet. Sërish to 10 vjet ju bëni hyrje dalje të gjykatës, sërish asnjë lloj zgjidhje. Asnjë lloj zgjidhje. Pra pavarësisht se në gjykatë mund të ndruar shumë herë qoftë prokurori apo ai vazhdon me problematikat e veta. Ne do marrim një vendim, sepse me dashje apo pa dashje, shteti po na çon në vetgjyqësi. Se shteti po na çon në vetgjyqësi, me dashje do gvejmë atje, do t'ja presim rreshtin. Dohet t'ja këshim prejë, më kam bërë mua presione, njerëzit e mi, pronarët janë aty që të vend t'ja presim, jo prit të ta zgjidhë shteti. Të vazhdoni sipas ligjit. Unë kam parë, gjithmonë jam nisur me të drejtën e ligjit, sipas ligjit. Po. E kuptoj. Do me thënë, ju që si përmbyllje, zoti Bashkim, ju çdo gjë që kërkoni është të rikthehen toka tua. Mendoni se do i merrni një ditë?
Jo, ne tash kemi të marra, ne me shtetin, ne dokumentat i kemi, certifikatat i kemi, ne të tash. Po sepse u keni 10 vjet që i keni. Ne do ta bëjmë me vetë gjyqësi, se s'kemi rrugë tjetër. Do ngjem term fshat atje, burra gra, do vend do t'i presim veshtin 65 dylim. Dhe shteti tash le mos e futim, le ta futin neve, le ta futim mua të parin. Se s'kemi ç'bëjmë, se shteti nuk e nxjerr, si ta nxjerrë shteti. Si mund ta nxjerrë? Këtë e mbron politika, këtë e mbron, këtu është një zinxhir, këtë nuk është puna e këtij, se ky personi që ka zaptuar, ky është një viktime e politikës, e bashkisë, e institucioneve të qarkut Korçës. Më thuaj mua ti, kamera më së gati, si mund ta nxjerrë shteti këtë? Që këta më bëjnë mua presione, unë jam i majtë, unë jam me parime të majta, dhe personi në fjalë është miku im. Si mund ta nxjerrë shteti këtë? Ajo ha e pi. Me njerëzit e politikës. Pandaj e dënon prokuroria me nga një 2 milion e me nga 8 milion. Si mund ta nxjerrë shteti këtë pjesa tjetër? Në më fikë që. Tako. Si mund ta nxjerrë shteti këtë? Kështu që ne me dashja pa dashja s'kemi çfarë bëjmë, do bëjmë vetë gjyqësi. Pra, jeni lodhur me këto 10 vjet në gjykatë që nuk është gjetur drejtësia dhe ju pra do vazhdoni në procedura jo ligjore. Unë do pres se ta erën kemi gjyqin, unë do pres çfarë do bëj drejtësia, i bëj thirrje prokurorit prapë. Të merret me dosjen, mos e kaloj dosjen e këtë era ande po kështu po ashtu. Të merret me dosjen, të japi vendimin, mbas vendimit që do japi prokuroria dhe gjyqtari. Deri diku ke gjykata e Korçës nuk kam në një vërejtje sepse çdo. Po më larg, nuk keni menduar stacionin çështjen përveç gjykatës së Korçës? Për shumë bukur se më fut edhe në këtë temë. Unë jam drejtuar kryeministrit me disa letra që janë këtu, jam drejtuar edhe kryeministrit, kam marrë përgjigje, ja kalojmë bashkisë e kështu me radhë. Je kam dërguar dosjen edhe në SPAK. Domethënë dosja është shpërndar edhe në Tiranë. Pra në çdo lloj institucioni të mundshëm dosja juaj është nuk kam çfarë të bëj me unë, çfarë mund të bëj me. Dhe mua më kërkojnë llogari këta njerëz, sepse kjo dosja, siç ishin juve, këto letra, këto arshiva, këto kanë dalë me para, këto kanë dalë me djersë, këto kanë dalë me mund. Këto nuk kanë dalë kështu. Po. Sepse policia e shtetit a ditë në terren nuk i mbante denancimin njerëzve banorëve. Kanë dhënë një banor deri në 12 natës në policinë në komisariatin e Korçës se nuk planonte denancimin. Si? Ku në çvend ku bën vaki kjo? Dhe zaptusi u la i lirë. Banorët bën denancimin, s'pranohet kallëzimi, zaptusi ngelet i lirë. Ngelet i lirë. Kështu që unë i bëj thirrje edhe një prokurorisë, sidomos prokurorisë, të bëj drejtësi dua dhe si nuk dua. Unë dua drejtësi nga prokuroria, nga gjykata. Dhe të japin pronën të shkoj atje, prona ime dhe gjithë bashkëshatarët e mi dhe kushërit e mi. Është shumë e thjeshtë. Unë, zoti Bashkën, shpresoj shumë që drejtësia të vihet dhe toka të kthehen tek të gjithë pronarët e tyre, por që sërish ngelet për tu parë. Ne të hanën sërish do t'jemi në kontakt bashkë, pra do të flasim se si do të dalë dhe të hanë dhe më pas se si ju do të procedoni, por që sugjerimi të gjithëve ishte dhe kur e kanë parë kronikën, sugjerimi të gjithëve atyre që kanë ndjekur kronikën televizionit sot kanë thënë që ju ta çoni edhe më tej. Pra, si situatë, ju thoni që e keni quar edhe më tej. Është gjykata e apelit, është OMT, janë vënë edhe kryeministri është vënë me dokumentacion, disa dokumenta përgjigje të kryeministrit janë këtu. Kryeministri ka komanduar bashkinë edhe kështu me radhë, loja e idhja kthe për dritën edhe kështu me radhë. Thonë përfundimisht, përmbaruesi pse smer, përmbaruesi e ka zbatuar dhe me procedurë verbale me gjitha. Përmbaruesi ka bërë 2 ekzekutime përmbarimi, që janë 2 ekzekutime. Një person që është marrë me pronë dhe që ka bërë ekzekutim përmbarimi e di se çdo të thotë ekzekutim përmbarimi. I ka mbyll çështjen përmbarimi. Dhe ai është le prap vazhdon me ato arrogancat e veta. Zoti Bashki, mund të falenderoj që ishte pjesë e emisionit ditën e sotme, të emisionit të mëngjesit. Ne shpresojmë shumë që situata juaj të zgjidhet, pasi vërtet është një shqetësim e vend dhe një problem që duhet me patjetër të ketë një zgjidhje. Faleminderit edhe unë ju falenderoj shumë si emision, si televizion që më dhatë mundësinë që shpreha këto ngerçet dhe këto problematikat që janë për këtu, siç folëm për këtë pronë. Të në kam gjyqin, unë edhe mund të takohemi edhe mund të ju edhe në djeni, dhe më thënë se si do reagohet. Faleminderit.